Si po funksionon embargoja? Në fillim pati një zhvlerësim të rublës, pastaj u rivlerësua. Duket sikur Evropa i ka vënë embargo Rusisë, por embargoja në teknologji të lartë që eksporton perëndimin në Rusi funksionon vonë, ndërkohë që ka prishur punë gruri, plehrat kimike, nafta, gazi. Si e shikoni ju këtë situatë? E kishin llogaritur rusët këtë perëndimi, sa kishte llogaritur gjithsesi një këndvështrim juaj? Situata shumë komplekse, dhe duhet kemi parasysh që janë dy fenomene që ndërthuren. Fenomeni i rritjes së çmimeve dhe inflacionit, që në fakt është fenomeni më shqetësues që ka sot gjithë bota, dhe së dyti çoroditja dhe bllokimi i shumë tregjeve, sidomos tregjeve ushqimore, tregjeve të vendeve të para, dhe një sër tregje të tjera që ndodhen edhe nga periudha post-Covid, por mbi të gjitha edhe nga konflikti ushtarak në Ukrainë, si pasojë e sankcioneve të Rusisë, të cilat tashmë kanë arritur në atë që mund quhet në niveli 6, sepse që nga fillimi filluan me disa sankcione kryesisht financiare dhe vazhduan me shumë sankcione të tjera, bllokimi importesh, bllokimi eksporteve dhe shumë elemente të tjera për të arritur në situatën e sotme, ku në fakt edhe parashikimet e Bankës Botërore, Fondit Monetar Ndërkombëtar, FAO dhe institucioneve të tjera paraqisin një situatë që sa vjen dhe bëhet më dramatike në lidhje me furnizimin me ushqime, në lidhje me rritjen e çmimeve të tyre, po mbi të gjitha edhe me një çorientim që po shkakton shumë frikë dhe pasoja negative, sidomos tregjet e energjisë. Bëhet fjalë për energjinë elektrike, për gazin, për naftën dhe për disa lëndë të para strategjike që kanë bërë me disa nga industritë kryesore të vendeve të zhvilluara. Natyrisht që Rusia nuk mund të thuar se si e mendoi reagimin e perëndimit. Një gjë ishte pak a shumë e qartë që Putini mendonte që perëndimi nuk ishte kaq i bashkuar dhe kaq solidar në lidhje me reagimin karshi Rusisë, sepse edhe në shumë evenimente historike të kësaj natyre, po të themi pak mbrapa, u duket sikur ka një reagim frontal dhe radikal, po pastaj fillojnë edhe problemet e brendshme. Në fakt, këtë radhë, reagimi i perëndimit dhe i pjesë të madhe të botës është shumë i vendosur për të bërë ç'është e mundur që ta detyrojnë Rusinë që ta ndërpresi agresorin ushtarak dhe të ulet në tavolinën e negociatave. Profesor, megjithatë, edhe vetë ekspertët perëndimor thonë që sankcionet e japin goditjen të mëvonshme, duhen disa muaj që të bëhen efektive, dhe ndërkohë eksperiencat e vendeve të ndryshme të Irakut, Iranit, Venezuelës, kanë provuar që ata që e pësojnë janë shtresat e varfra, popullësia, dhe për çudi ka një efekt të kundërt, forcon regjimet autoritare. Në rastin e Rusisë, kjo është më së vërtetë, sepse kemi bëjmë një vend që historikisht dhe tradicionalisht është lidhur me nacionalizmin, është lidhur me ushtrinë, është lidhur me një lloj identiteti ushtarak për sa i përket garancisë kufive të saj perëndorak në gjithë historinë e saj, dhe natyrisht duke qenë një vend me një regjim beliku, do thoja, totalitar, është vështirë edhe brenda Rusisë për të reaguar ashtu si që reagohet në vëndet me demokraci liberale që janë vëndet përëndimore. Dhe natërrisht, sankcionet, po të shikosh, në ratë parë u synuar që të prekeshin oligarkët, të cilët duke qenë nga njerëzit më të pasur e vetëm të Rusis, po edhe të botës, mendohet që kanë qenë bashkëpunëtorët kryesor të presidentit Putin, po edhe njerëz me shumë influencë politike që mund të ndikonin në zgjedhjet e tij dhe në frenimin e tij për ofensivën ushtarake. Deri tani eksperienca ka treguar që nuk ka ndodhur një kundër reagim i tillë nga ana e oligarkëve. Një pjesë e tyre ose janë larguar nga Rusia, ose ata që kanë shfaqur shenja disidence, rreth 6 prej tyre tashmë janë elmuar, janë vrarë, janë zhdukur ose janë eliminuar nga skena. Dhe pikërisht për këtë arsye tani mbas fazës parë të sanksioneve natyrë financiare, si bllokimi i Swiftit disa bankave ruse, bllokimi disa pasurive të Rusisë, pasurive monetare që ndodhen në perëndim kryesisht të Bashkuara të Amerikës,
konflikti kryesor kishte të bënte me furnizimin me gaz, ku Rusia u kundërpërgjigj me një mas duke kërkuar që këto vende t'i bënin pagesat e tyre në rublë. Po, më fal, profesor, pikërisht furnizimi me gaz ata kërkuan që pagesat bëhen me rubla. Megjithse ekonomistë rusë thoshin që nuk kemi mjaftueshëm rubla në qarkullim për të përballuar, domethënë, edhe të doj perëndimin të blej nuk ka rubla në qarkullim, para fizike. Që ta ata përdorin një metodë mjetme, ka pikpamje e funksionimit, disa agjenci financiare dhe bankare në Moskë bënin rolin e ndërmjetësit. Domethënë, perëndimorët, po themi, shumica e vendeve paguanin në euro, këto agjenci ndërmjetëse i kthenin në rubla dhe paguanin pastaj Gazpromin ose struktura të tjera që shesin gazin dhe naftën në Rusi. Pra ishte një metodë e ndërmjetme, si thuash, për të ruajtur fytyrën nga ana e të dy palëve. Por gjithsesi ndali rënimin në rublës apo jo? Po pikërisht kjo ishte edhe qëllimi, sepse Dimitër, kam një shkëputje të profesor Civicit. Ta provoj edhe një herë regjia, të lutem lidhuni me profesorin. Ndërkohë po bëj një shkëputje prapë me Benin, të cilin e kam në studio. Ben, kapja e dy amerikanëve në Zaporizhja. Ja, tregon që Shtetet e Bashkuara janë shumë aktive aty. Po patyshim, ka treguar Bideni, ka treguar ky sekretari i mbrojtjes, sekretari i jashtëm, s'ka çesh, dy amerikan, dy qytetarë amerikan. Ndërkohë që Amerika është në pararoj të sanksioneve, në pararoj të furnizimit me armë, në pararoj të mbështetjes financiare Ukrainës. Po. E njerëz nuk e kam. Kanë vajtë... Ok, edhe një herë, kthehem me profesor Shqipin. Profesor, padëm një shkëputje. Atere, undërprej në momentin kur po flisnim përsa i përket parave, rublës, zhvlerësimit të rublës, e cila ofrenua, një mënyrë e pompuar paka shumë, apo jo? Artificiale. Nga përpana e reagimit kundrejt sankcioneve, detyrimi për të paguar në rubla nuk është se ka një efekt direkt për sankcionuar perëndimet. Po është një formë për të detyruar të paguaj në rubla, në mënyrë që rubla të marri të vlerën që ka pasur për para, të bëhet monedhë e kërkuar dhe e rëndësishme, dhe në këtë mënyrë të rikthehet në atë ekuilibrin normal të saj. Dhe pikërisht reagimi i perëndimit për ta refuzuar pagimin në rubla kishte të bënte me këto dy aspekte. Nga njëra anë, kontratat që janë disa afatgjatë janë bërë për të paguar në euro. Nga ana tjetër, nëse do pranonte të paguante në rubla, ishte një lloj shkelje ose neglizhimi i sanksioneve që kishin vendosur krahasi i Rusisë, sepse në vend që ta luftonin ekonomisht dhe financiarisht, në fakt do ta ndihmonin në perspektivë. Gjithsesi, profesor, deri në fund të vitit, në po vazhdoi kjo, si thon Tiranësit, do kanë gordh gomari, jo i Zotit, domethënë kanë gordh Putini, jo kanë gordh rubla, sepse kjo artificiale është si mas. Natyrisht shumë nga sanksionet janë artificiale në kuptimin që nuk kanë sens shumë ekonomik, se sa kanë sens ndëshkues. Dhe natyrisht duhet kemi parasysh që kur vendos sanksionet të natyre, e dëmton pa tjetër shumë Rusin, po duhet kesh parasysh që dëmtohesh edhe vetë, sepse shumë procese të bashkëpunimit ekonomik, të tregtis dhe shumë element të tjerë, dëmtohen reciprokisht. Pra është një luftë që thua është nervash, një luftë rezistence, një lloj lufte që do të rregojë se cila nga ekonomit dhe financat, qoftë blokut perëndimor, qoftë Rusisë, është më e qëndrueshme edhe më e fortë që mund t'i bëjë ballë. Profesor, më ngacmove me këtë përgjigje. Në përgjithësi, e ndjejnë, do me thënë, prishjen e sistemit e ndjejnë ekonomit e komplikuara, si që është ekonomia perëndimore, ndërsa ekonomit, le të themi, primitive, si që është Rusia, që bazohet të gazit, të naftat, të lëndët e para, edhe të armë, të eksportit tyre, duke qënë se nuk është një ekonomi moderne e komplikuar, mund të pësoj më pak nga këto, të pak të në plan nga fatë shkurtër, nga këto sankcione. Se që farë insistohet, vazhdimisht dhe nga deklaratat e liderve europianë,
po edhe britanike dhe amerikanë thuhet që pika nevralgjike e goditjes së Rusisë është bllokimi i eksportit lëndëve të para, kryesisht nafta dhe gazi, sepse të ardhurat kryesore në valutë fort me të cilët financohet ekonomia ruse, financohet dhe gjithë struktura ushtarake ruse, vjen nga të ardhurat e eksportit këtyre dy produkteve bazë. Dhe natyrisht, nëse bllokohen dhe nuk kërkohet më nafta dhe gazi rus, ekonomia ruse fshon humbje kolosale për sa i përket të ardhurave të saj në valutë dhe kjo pasaj ka pasojë zinxhir. Dhe kjo shoqërohet me një element tjetër në bllokimin e importeve me natyrë teknologjike nga ana e Rusisë, pra bllokimi i eksporteve të perëndimit për teknologjinë e lartë, në mënyrë që jo vetëm aparatet ushtarak mos modernizohet, po dhe një pjesë e ekonomisë ruse pengohet që të modernizohet, gjë që mund sjellë pastaj pasoja në ulje në rritjes ekonomike, shtimin e varfërisë dhe humbjen e konkurrueshmërisë ekonomisë ruse në shumë sektor strategjik në kuadrin e skakerës ekonomike globale. Profesor, sot është bllokuar furnizimi me gaz i Bullgarisë dhe i Polonisë. Besoj që nuk zënë do një peshë të madhe në eksportet ruse, po a është kjo një prove Rusisë për t'i treguar perëndimit që shikose që punoj unë po të dua të mbyllë rubinetat, sepse aqë më tepër kur ja bën Bullgarisë të cilin e ka një lloj aleati të vetëm dhe Bullgarët e shojnë me simpati Rusin. Po, dakord, po Bullgaria së fundmi është bashkuar 100% sankcioneve dhe qëndrimeve të perëndimit, ka pranuar në territorin e saj përforcime të ndryshme në kuadrin e NATO-s, pra në një farë mënyrë është totalisht arrestuar karshi perëndimit dhe Bashkimit Evropian dhe NATO-s në këtë konflikt. Dhe natyrisht që është një sinjal, ai ka atribuar dy vendeve, tre në saktë delikate në këtë proces, ja ka ndërprerë furnizimin në emër të pagesës në rubla Polonisë, cilën e konsideron një vend problematik në kufi, dhe nga ana tjetër dhe dy hallkave më dobta do thoja të vendeve të Bashkimit Evropian, siç është Rumania dhe Bullgaria. Sepse nëse do ishte një masë radikale, radhë parë duhet të prekej Gjermania, duhet të prekej Italia, ndoshta edhe Franca, vende me shumë peshë në Bashkimin Evropian dhe në NATO për të marrë vendime me qëndrimet kaq të Rusisë. Është një sinjal që ai po përshkallëzon, duke filluar me këto vende për të parë dhe reagimin e perëndimit dhe me shpresë që nëse në një nga këto vende filloj të thyet, kjo mund të jetë një krizë në plansën perëndimor. Po perëndimi tha, është e papranueshme kjo me gojën e van der Linden, po deri këtu e la, domethënë, nuk kjo se kemi në një kundër mas të perëndimit, për momentin, pak. Po të shikosh se qëfar përndodh perëndimi shumë vëndet e Europës po marrin masa për të furnizuar me gaz të lëngët nga shtetet e bashkuara të Amerikës. Gjithsesi, sforcimet tregojnë që deri në fund të vitit detyrimisht duhet të janë të varur nga 1/3 për gazin rus. 1/3 furnizime nuk mund të bëjnë pa gazin rus. Edhe më shumë sepse kërkohen pajisje specifike që gazi lëndët të kthehet në gaz normal, të cilat vendet e perëndimit nuk i kanë ato për masa që duhet, kërkohen modifikime në portet ku do bëhet transporti i këtij gazi, kërkohen kontrata të reja për importin e tij, dhe natyrisht është një gjë që mund kërkojë nga 9 deri në 12 muaj, por intensivisht edhe në kuadrin e tranzicionit energjetik që perëndimi kishte disa vite që e ka filluar, kjo është një përshpejtim për të shkëputur nga varësia e gazit dhe naftës ruse, e cila në këtë rast po përdoret edhe si armë gjeopolitike. Profesor Civici, kemi një rritje të çmimit të bukës, që natyrisht ka me drithrat, Rusia dhe Ukraina janë ndër furnitorët kryesor të Europës, bile Rusia është furnizuesi më i madh në botë, Ukraina një prodhues i grano duro, si ati që prodhohen gjithë pastat dhe gjithë, tashme e kam përpër eksportin, sepse nuk ka via eksporti, via bregdetare është blokuar nga rusët, linjat e kurrëdhore po bombardohen vazhdimisht, po gjithsesi po mendon për një luftë gjatë, po mendon për veten e vetë. Mendohet që çmimi bukës të shkoj, i një buke të shkoj në Itali të paktën rreth 2 euro ca i bukës masive. Duhet të mësohemi për këto çmime, me këto çmime për një kohë të gjatë,
Mendoj karburante që... dihet që kanë shkuar, ka shkuar 2 euro litri. Në mos mendoj që gjithë ekonomia botërore po ristrukturohet për të përshtatur me çmimet e reja dhe me funksionimin në kushtet e këtyre çmimeve dhe mendoj që dy janë në shqetësimet kryesore, ndërsa shqetësimi çmimeve është një shqetësim që erdhi edhe si goditje nga periudha post-Covid, po edhe si pasojë e konfliktit. Frika më e madhe tani është mungesa e burimeve të furnizimit. Por shumë vende, që janë vende të varfra dhe vende që shpeshherë kanë rënë në kriza ushqimore, kjo situatë mund të çojë në krizat të mëdha urie dhe banka e botërore dhe OKB-ja tashmë kanë dhënë alarmin se çfarë mund të ndodhë. Por një gjë është e sigurt, që sa më shumë që të zgjasë konflikti, aq më tepër kjo krizë çmimesh dhe kjo krizë për të garantuar sasitë e nevojshme të importeve do vazhdoj sepse përveç mungesës prodhimit që vjen nga Ukraina dhe nga Rusia që janë nga furnizuesit kryesor të tregjeve të dritrave në botë, problemi është edhe linjat e transport dhe linjat e komunikimit janë shumë të goditura si thuash në funksionimin normal të tyre dhe sa të ristrukturohet gjithë procesi i këtyre linjave, natyrisht që kjo periudhë do vazhdojë aq më tepër që kur bëhet fjalë për produkte ushqimore, ato kanë një cikël nga 6-9 deri 1 vjeçar që mund të ristrukturohen për të rikthyer disa vende të Bashkimit Evropian, disa vende të tjera në prodhimin masiv të tyre. Tani për shembull në Itali, e që ju e përmendët, jo vetëm çmimi i bukës, po rrezikon që gjithë sektori i shërbimeve dhe industrisë, brumrave, biskotave dhe shumë produkteve që kanë në bazë miellin, të jetë në krizë, një pjesë e tyre rrezikohet që të falimentojnë. Ose çmimet pritet të rriten 30 deri 40% në javën e vazhdim. Profesor Civici, flitet për një ndryshim të rendit botëror, që po ndryshojnë kufit, kjo është evidente, por që po ndryshojnë edhe psikologjit, shumë udhëheqës europian po bëjnë mea culpa pse u orientuam drejt Rusisë. Ndërkohë Rusia thot që do krijojmë një sistem të ri pagesash me Kinën dhe Indin dhe në qo se fusim dhe këto dyja kemi futur gjusmën e botës. Po mendohet një goditje ndaj dolarit Amerikan, pra të kemi pagesa në rubla, në jen, në rupi, pra jemi duke qëmë përbal një realitetit të ri ekonomik, apo kjo ishte një goditje dhe do rikëthehemi prapë. Shumë strategë thonë që Rusia tashme nuk është një vënd europian, është një vënd aziatik, dhe a do lidhët edhe në ekonomi Rusia me Kinën edhe me Pakistanin dhe me Indin në mënyrë që të... Mirë po, kjo do ketë edhe pasoje, jo vetëm për lëndët e para, apo edhe në sistemin ekonomik. Pra, a jemi në prag të ndryshimit të rendit botëror, ekonomik? Natyrisht, lufta dhe konflikti në Ukrainë e nxori më tepër në sipërfaqe, gjithë të lloj shqetësimi, po kjo lloj lufte, jo me armë, po me armë financiare, ekonomike dhe lloje tjera armësh, ka vite që zhvillohet. Dhe në fakt, faktikisht debati më i madh është që nëse bota do vazhdoj të jetë një polare, pra e drejtuar me Amerikën në qendër, apo do jetë bipolare, apo do jetë tripolare, apo do jetë shumë polare me disa vende si Kina, India, Rusia, Amerika, Europa, apo dhe në qendër tjetër. Në faktikisht ka vite që flitet që sidomos këto që quhen vendet e BRICS-it, me Kinën, Indinë, Rusinë, Brazilin, Afrikën e Jugut, kanë tentuar që të bëjnë ato struktura paralele, një fond monetar të tyre, një bankë botërore të tyre, të mundohen të fusin në qarkullimin ndërkombëtar, pagesën me monedha të tjera për mos ta lënë vetëm dollarin që të ketë statusin e monedhës ndërkombëtare më të fortë edhe rezervës kryesore valutore që mbajnë bankat qendrore. Dhe natyrisht ky lloj konflikti i riktheu dhe njerë më hapur në skenë problemet e rendit të ri botëror. Rendit të ri botëror që nuk është vetëm geopolitik që ka të bëjë me kufit e vëndeve, po një rendi ri botëror që ka të bëjë dhe me monedhe, që ka të bëjë dhe me tregjet financiare, që ka të bëjë dhe me polet e zhvillimit ekonomik dhe tregtis në botë. Dhe natyrisht të thuhet që lufta është vazhdimi politikës me mjete ekstreme, që janë armët, por edhe po pa përdorimin e armëve në një farë mënyrë kryllë konflikti, dhe kjo dhe lufte geopolitike, jo financiare apo dhe geostrategjike, tashmë është në rendin e ditës dhe me siguri që nëse konflikti do avancoj dhe njëra nga palët nuk do të çdoi, natyrisht një nga
temat në tryezat e ardhshme të bisedimeve të superfuqive dhe në nivel global dhe jetë një negocimi shumë për këtyre ekuilibrave, jo vetëm politik, po dhe ekonomik dhe financiar dhe monetar.